Zotis Paju, për të mbetur pak edhe tek edhe njëherë tek çështja Gërdeci, mendoni se kjo dosje mund të përfshi edhe ish zyrtar të tjerë të lartë apo edhe shtetas amerikan? Si shihni ju zhvillimet? Flitet që ka disa letër porosi të kryera nga autoritetet e huaja, përfshirën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë jam skeptik për dy arsye për këtë çështje. E para, jam skeptik sepse me kalimin e viteve disa vepra parashkruhen. Që do të thotë kur kalojnë 10 vite, disa vepra penale përfshirë është përdorimin e detyrës apo korrupsionin, kalojnë për te afateve procedurale. Jo dëshirës, po për shkak sepse vetë ligji vendos pengesa. Procedura penale nuk lejon që subjektet caktuara ti hetosh apo ti dënosh për këto vepra penale. E para, e dyta, sepse me sa di unë nuk ka hetim për vrasje. Pra nuk ka një dosje për veprën penale të vrasjes apo plagosjes. Ka për shpërdorim dhe tyre për korrupsion, për pastrim parash. Tani, e problemi i dy tjetëri është që përveç kohës që është një disavantaj në parimin drejtësi e vonuar, drejtësi e harruar, ka një problem tjetër që lidhet me disa legislacionet të vendeve të huaja. Le të themi, për çështjen penale të trafikut të armëve dhe kontrabandës së armëve, për një kompani e cila operonte Avdil që operohe Avdil që operonte në LTD që operonte në Kipro, në atë periudhë Kipro ka pas një legjislacion për mosdhënie informacioni për llogaritë bankare dhe ka qenë e pamundur që letër porosia e marrjes së informacionit për rritjen e çmimit të fishekëve të mund të sigurohej sepse janë disa vende në të cilat janë parajsat pastrimit parave dhe parajsat fiskale, si që është Kipro, Andora, Panamaja, Zvicra, dikur, janë shtetet të cilat nuk japin informacion. Dhe po të vëmre, disa nga çështjet penale në Shqipëri i kanë qenë të dështuara, sepse Prokuroria nuk ka mundur, jo për fajin e saj, nuk ka mundur të realizoj dot marrjen e informacionit nga disa shtete. Për këtë arsye, unë mendoj që çështja e Gërdecit nuk do tjetë e suksesshme në hetimin e saj.